Casa, weil ich heute in Pressing nach Koka, du siehst, sei ich natürlich der Schäse Stangen wem. Se? Wem te zinit per paradjelatit kishte art, vet gardiani plak i burgut kalas. Që zemër bujare, i lumë të plakut, po pasaj që ndodhi. Pashaj u hollë për pjetë si i tërbuar, dhe shiloj plakun me kam gjikë në ftyrë. Folë, ku është gjini? Qëllo, ju përgjë që plaku, një shpirt ke për të marë. Unë vdesë me gazë që të rojë gjini me shokë për liritë Shqipërisë. Gjelati ngriti sopatën e madhe dhe qëlloj me tërë fuqin. Por be pas sytë e ti, që kishin pasaj sa vdekje njerëzish, unë rosën nga të meri dhe habia. Edhe e prerë, koka thinjur e plakut, busjeshte si e gjallë. Sa bukur. Gjithë një tratë. Oba, në dëkusë. Gjithë një thashë. Thank you.
E të të resmi. Zduken që kundi? Di që u kam dollur. Kod bësh në rak. Ata do të vinë pa tjetër. Gjajënuzi është detari së provuar. Ata asë njëherë nuk janë vënuar ka të shumë. Dojmë strëuar në liman. Prit ku të kthehe. Eja, më fër shketë sa kotë. Nuk është e, jë përqurë. Që është që këre beshi malkuar? Që mu këthy as dinjë me Selinë? Nga bredhin të ko. Martela, eja, eja po thëmë! Selim, që bënë kështu, që bënë dhe? Ma e vetëm. Shko në shpi. Ke nevoj që të cësh. Po ti, pse nuk ulesh? E qëpër të ha? Ate që janë të tjerët? Nuk dua. Në grëki kam fasulet dhe peshkun e kripur. As litarë për të varë nuk blen dot. Ja, ky e zanati peshkatarit. Si the? Pa përsërit edhe njerë? Nuk qenë zanati të jeti, eh? Atëherë shko gjej një punë me të mirë zëtërote. Dhe mos rënë djersën e tjerëve. Baba, as i fjallë! Dhe në gjë këtu, në qovë se në rama javës nuk do të vishë më thush se zure punë. Qovë dhe hamon poto, dhe shtjetë punë me nërë dhe me djersë, në shtëpi skepset vishme.
Të një tjetë e kënës. Pas kanë ardhur gjithë, po, në regull. Dhe ke fashizmi. Lili popullit. Më falni shok, por, më duke se nuk e një veprori mirë, duke e lanë takimin e sloqëm në një vend kashtë ekspozuar. Edhe unë ashtu u them, i shmangemi sa më tepër barakës, por këtas ma vënë veshim fare, dhile më nga cmojnë. Thonë se amë zëmër lepër. Vetëm këte mos e moho. E kam vënëri, sa herë të silë trakte, zbesh si kur të kishërë në verëzë. Vesh nga natyre pak anemik. Ti lem shakatani. Gjergjë, si shkojnë punët? Gjithë shka në regu. Përveç zmontimit të shtypshkronjës, shokët më dhanë dhe qelsat për të futur në ndërtes dhe në salën e makineris. Kështu së në mbetit gjithë jetër veç se të bëjmë aksionin. Mos ngut. Letë mos arrojmë shok se këtu zbët fjalë për një aksion të thjeshtë, si qishtë e kur morëm shaptilografin e fashës, po përëmbimin një shqipshkronje të madhe. Mendoj që për siguruar suksesin e aksionit, të diskutojmë gjithë në lësirat më të vogla, por jo këtu. Shkojmë në një bazë më të sigurt. Ka njëri me i tim tjetër? Atëhere letë mos umbasim kohë. Në mbarë shpres. Erdhe Petrit, nëna ka kohë që po të prek. E kene vënë shiringën të zjej? Surdron, zoti doktor. Që ke gjitha çantë madhe në kra? Apo për t'i vënë më tej përën si vetës, e? Një që më kujtove. Që janë këto? Ilaqe për partizanët. Zbraze shpejt dhe po pate nga to fletushkat, bushe plot, e? Kjetër herë mos e prok shu pak shulluar me njëri. Sikur e parandjenja që do të më qërtonje. Mirë, mirë. Shko bëj injekcionin nënës dhe kur të kthesh çantën e ke gati. E nën Zenebe, si e ndjen veten? Një çik si më mirë, mor birë. Po ja, ende s'po ngrihem dot. Mos u mërzit, se shpejti do të qërohesh. Aman, Petrit, kujdes. A nën Zenebe, me mua të pak ta fjalët, se t'kam në dorum. Apo si ka bërë frëngu të gjata këto të bekuara. Me shëndet, e shë që se ndjeve fare? Bëf shajër, mor birë. Doktor, mbarove? Mbarova. Ditë e mirë. Mirash. Mere, dhe mos haro për ato këtë porosita. Degë e fashizmit. Liri populli. Sa mirë që takova. Do të më kryoshim fundë vogël? Qëfar? Shko të gjashazua edhe i kërko karocën për sonde.
vetëm kujdes. Mos ta marrë vesh njëri, kupton? Karocën do ta sjellësh në bregdet e tumbzat. Gjëpëm kështu, pëdala. Po mirë, Shazo, nuk e dalojroja nga veshët se që komorë. Si do e dalonte? Ishte arsirë. Me të dëgjuar se t'i shpolvista ati e prapa ferës tiri. Ajta! Dhe zhjati i gjorë, italishte po s'dinte kështu si në vend barit hengri një karikator me fishek. Po i zoti, morit hola. Gjete ku të marrish, fashistet po djegin fshatra tëra dhe s'po bëhet vonë. Palet qikosh burgun si është mbushur, pëtë me mua që shpia tje gjdo dit ushimet me karocë. Pikon zemër kur shoh plotri që dergjen në përqelira. Tu një tjeta, Gjashazo. Tu qenke, baba? Mirë se erdhe, birë. Qka në dhe? Asgje, baba. Erdha ti kërkoj Gjashazos karrocën për të marrë ca arkat vjetra që zënë vend kotat e në spital. Po si jo, me gjithë qirë. Karrocën e kënë qoshet rrugës. Ti në të mbrehesh apo të vjetë një moj? Jo, jo, e mbrehet. Ditë në mirë, baba. I. I. Hecë. O, oh, Gjashazo, gadi arrova, urdhro. Qështë kjo? E gjeta sa po kalova pragun. Do t'jetë fatura e dritës. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Orë, kapitan. Pa dhe shtroj një herë këtu, se mua si kur m'kan lënë sëtë. Fatur e letriku është kjo, apor? Që fatur e tërzi? Kjo është trakt. Trakt? Ku e more? Ma dha i të birë. Në tha se e gjeti aty të pragu i derës. Apor mos e ka hedhur vetë, shejtani? Petriti? Po e është akoma qilimi? E po sot janë ngritur të gjithë në këmër, kapitan, po lufton një mathe i vogël. Vini, ti je? Unë jam po mos cirkaq. S'prit shpejtani dhe mbatja për në shtëpi. A ma vetëm për kaq më pas ke dashurë? Se që pande e fisë do të qëllonje me top? Më mërë të pak të siroj. Shko, shko tani se po mbonon. Për sonë dhe ke për mjaftë. Ecë! Yja! Thank you.
Mannaggia la miseria. Che è successo? Dwartart. Sbriposto. Firma fort, djallet të mori, se nuk të gjatë mirë. Shtip shkrojnë. Paloje që pënë, ku i kishin sëtë? Pasi, justifikimin e kini gjithmonë në majtë gjuës. Ta dini mirë, dy gjuë shtarak ju pretë. Kjo është tulmi. Komunistët të nërëmbërë shtip shkrojnë, mund për ta hunë vetonë. Noj di të prit një puta helë në edhe kvesturë. Signor kvestori. Ma ke signor kvestori? Mas doni të më flitni për traktet që shpëndani gjithë njën më tepër, për depën e karburantit, për atentatet! Nesën më kam thirur të paraqitëm në raport. Kështu të theme prorëve të mi, se komunistët për ne japin krusht e pas krushtës dhe ne që ndojmë duar kryq! Pikërisht, desha të them se... E kam gjetur personin që do të naqohet rezbulimit i një grupi komunist. Ashtu? Cili është ky? Selim Brugga.
Të këthyën për lejtë zogu i natës. Bëj, bëj marzira, por një ditë ke për të apsuar ti, edhe në një tjetër që bënd se irë budalëli që tua. Grua! Qëpër të koma, silë në buken. Pse, unë rëqë barka? Do quajmë pate. Petrit, vejt, silë në litarë të korpën e malë. Lëvizit tjallë, jo mori! Silë litratën ju. Shë Gudin, që vendoset mëramat jenë mledhje, a dhe ta përmbys një shpejt fashizmin. Ose fryzjarit. Nuk ta mban, e? Nuk duat zhjem përsërimet, e. Por unë e mi sigur se një ditë do të më pëtoj. Aha. Fundi e ishtë prind, i dhejmë se mine. Por unë bëj qudi me ty që... Qudit e mund me ty mërë qilimi. Pombar popullin qilimi e quen? Popullin, Igor e tutje. Jeni mledhur një grush kalemaj që smushti dhe të barkun me buk dhe kërkonit ngrije një kundra Italis. Kujmësove këto fjalë? Në përpjetore? Dhe gjokë të ti, me mua matë kur fletë. Selim, unë nuk duhet të fyëj. Të lutëm kuptom. Ka ardhur kohët e që shdor nga jetë ashturur që po bëndë. Më lumët, që ty dhe të pyës? Qysh më lumët, e gjithë Shqipëri janë luftë. Urse ti... është pun për mua. Ska që më duhet asë fashizmi, asë komunizmi. Ty mi imë, shkoj dërit. Dëgjo, Selim, sa herë jam përpje kur të merem i vesh? Nuk duhet! Të pëllqenë kështu, mushu tani! Qfarë keni mërë paftyr? Po ja, ky, ka shka ti bëhemi shok luftë dhe demonstratash. Apsy ti dhe mos bej marzira. Po të vi puna për të feks mjanë tharë duar. Ate i theme dhe unë, po ku pyet ky? Ti rri atyrë se nuk e kuaj të flasësh. Pse? S'te bëra unë ty. Do të përallesh, të beshe hirti. Pijgjë zë, heng dhe zëtërote. Dhe për Shqipërin që t'plaqin sytë asë që pëjtë fare. Baba, heshtë! Ti nuk do asë njëri tërveq vetës. Por dëgjo këtu. Mua mos më duaj. Asë këte qyqe këtu që ju thinë dheri sa të rriti. Asë nënën të në o haram. Por Shqipërin t'a duash. Ti gjën? T'a duash. Ska rrug tjetër në të trosh më nërë. Që marë, djali, që marë. Selim, eja të ndimojnë babajtë.
Kaq posh pas karen katundi. Bruno, kam kërkuar sot gjithë ditën. Ashtu? Prit një minutë. Usta, urdhroni. Na përgatit meze për dy veta, një shishe raki dhe na e sill më tan. Si urdhron. Eja, futemi atje mbrapa. Tjetër gjë, dëshironi? Të thrasim ne, po tjetë nevoja. E po? Gëzuar e pun të mbarë, Selim Bruga. Qin, qin. Pun? Po ku? Në post telegraf, shpërdarës. 20 Napolona në muaj. Postier me 20 Napolona në muaj? Në arkën e postës do të rekish vetëm 5 Napolona. Kurse kusurin? Kusurin do të marrësh nga unë. Meri këto, ti kesh si paradhënje. Në nënshkrua e këtu të lutëm. Ato që ke marru hadjer tani të kun të Oger Gjovani ta se do të konsidero si shpërblim për dy formatet e vrokle që ke dhenë. Te e tutje do të kesh bësh vetëm e mua. Ashtu? Po, Gjovani mu lutë që unë t'jem nërmjetë cilë. Na e bëhe këte se t'je ke mikë më ta. Vërtet? Sigurisht, unë vetëm për miqësi. Sinjor Bruno, mua s'më gënjem dot. E di fort mirë profesionin tënë. Ha, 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 kjerra ta, i shkatë t'je. Mos më zgërdi, pëllha për me mua. E de mirë, mos me zjarë ka shpejt. Do bëjmë punë të mira bashkë. Kusht? Folë, që kërkon? Veç rrogës, për çdo shërbim që do t'i bëj, t'kem një shpërblim dhe çantë. Ti e di që këto janë punë me rrezik. Në nënshkruaj, djalli të mori. Nuk do grini e për gjerat vogla. E Malik, si të duket? Në regu. Kur t'ja shpijesh trakt e dinit, mos harro t'a pyesesh. A i njoftoj të deleguarin e qarkorit për datën dhe vendin ku do të bëhet mbledhja celulës? Mirë. Dhe tani mlerë se vdisha për gjumë. Pafsh gjumë të amël e pafsh anërat bukra. Mirëmëngjes, detore smije. Mirëmëngjes. Është bie është dini? Jo, ka dalë. Pse? Kam për t'i lënë diçka. Po t'i lere këtu mërë birë. Jo, jo, se kisha dhe një fjalë me te. Si dush. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Thank you.
sinjor Kostore, këtu Bruno. Kam për ju një rëmë shumë të rëzishëm. Po. Rruga Stan, numëri 38, shpresa Duka. Vdekje fashizmit. Lidi popullit. E, moj bia, u than? Tonën, tani do të e koroze po e shpijemi njëherë zonjës. E, po mirë. Nën, çfarë do që të ngjasë mos e hapë derën pa të lemruar unë? Duhet të fshi traktet i sovi Maliqi. Se nuk e hape derën? Jam sëmur, me zi lëvis nga shtratë. Ato shiti gjetëk, mua nuk ma hedhë dhëtë. Nën, që ka ndodhur? As gjë për të shqetsuar. Gino, Mario, kujdesu një që zonjusha të mos lëvisi këtej. Sinjësi! Ju të tjerët, kontroloni gjdo skut të shtëpis, rëpos një gjdo gjë. Sinjësi! Sinjor tenent, i gjetat fshehur anë dënë qati. Zonjushe, mos u mundoni të luani akoma të pafajshmen. Ju zumë si shtoni ju shqiptarët me presh në duar. Merëni. Shpres! Vienenës! Qupen barë. Duhet adishtë se dhe durimi ka një farë kufiri. Nuk kam gjetë merëm gjithë ditën me ty. Folë. Ku i shtypni këto? Ku është bën pjesë në aktivin të uaj dhe cili u dheqë atë? Përgjigju kur të pyesin! Do me thënë ke vendosur të heshtësh, hm? Dhe shojmë sa do të rezistosh me vendosmërin tënde prej komuniste. Tenente! Filoni pap nga e para. Kusur mos i lini gjerë sa zojushës t'i zgjidhe gjuha. Signor, si!
Basta. E shef Zojusha se ku të shpije kokë fortësia. Tregone do të shpëtosh. Do filloni pak nga e parë. Signor, si. Mirë më njësë, Gjajunus. Në shpi është dini? Po. Të lutë, me lejmërë të dalë pak. Po, pse nuk në manë? Falem derit, në zitoj. Kanjar. Kam shumë gjëra për të thënë. Por jo këtu. Din, sot në mëngjes fashistët bastisën shpinë time. Mezi shpëtova nga dere kopshtit. Ashtu? Të shoj se ata kanë rënë gjurë me tona. Si është e mundur? Me vjen shumë rëndë kure me i tëjnë gjëtë tjilë. Por më duket se... Shpresa... Se është e mundur. Shpresa nuk e bën kur një poshtërsi të tillë. Edhe unë nuk dua ta besoj. Por në raste të tilla duhen marrë parasysh rrethanat. Shpresa nuk është nga ato që përkulen. E njoh mirë. Por në qoftë se... Jo. Kjo nuk mund të ndodhë. Din, nuk kemi shumë kohë për të arsituar tani. Duhet lejmëruar djergjin. A i mbetin bazën e vjetër së bashkut në një pjesë teknikës që nuk arritëm të shpërmunim do të mërën. Unë do kisha lejmëruar dhe, por më nova se mund të më gjërmonin. Shkoj unë të kaj. Astis duhet të rrezikosh tani. Bile, unë mendoj që edhe mbledhja sot me të anullohet. Për kundra zi. Qendja e krijuar e bën ata edhe më të ngutshme. Vetëm sa jo duhet varë në një pas tjetër. Për këte duhet lejmëruar edhe Kenzi. Po i them dhe ipit na e kryu këtë punë. Edhe dhe ipi që kam pleksu me ta? Nuk më besohet. Po atër e shkërkonëm. Mbledhja bëhet në orën 9 të kisha. Duhet largohen prej këtij, pa lënë asnjë gjurmë. Zbulimi juaj ka një rëndësi të veçantë. Ne vërtet nuk dimë se çfarë mbledhje do të bëhet dhe kush merr pjesë në të. Por përmbajtja e pusullës na jep të dhëna të sakta për orën dhe vendin se ku do zhvillohet mbledhja.
Prandaj, letë mos humbasim kohë. Të marrim të gjitha masat për rrëthimin e kishës. Vetëm kujdes. Gjithçka të kryet në fshehtësinë më të madhe. Të shtjeve, sa? Jo, nën. Me gjithë se për më duket mjaft e shishme. U dëshirova të shoh një herë në sofër bashkë me të tjerë. U lu halë ti. Në lërë vetëm. Se s'flet, Selim. Gjithë një të zëmëruar, se dy armi do të qëndrojmë ne të dy. Din! Ku shkon tani natën? Kam një punë. Hiq dorë nga punë atilla se do të pësosh. Si? Mos më pyet si e qysh. Por hiq dorë nga lëvizja. Përse ma bën këtë paralajmërim? Po të gjërmojnë. Nga e diti. Dhe gjokë të që po të them. Të tjera të s'kanë që duhen. Nga e diti! Ja që e di. Gënjen, i thua këto vetëm për të më friksuar. Po unë nuk të rëmbëm. Duhet lajmëruar pahari të shokt atje. Qëndo, nuk të lajmërova për këta. Mendoj për vete, nuk qaj kokën për tjerët. I poshtër! E pra unë nuk të le! Lëshom, lëshom të them!
Zdiqen gjë tjetër bese krizma, burgosje, internime. Po dini me Selimin, ku pëllin ka që bërë? Nuk e din, baba. Ja që do thot ku nuk dëgjohet fjallën me të malit. Çantën i lashe dhe një legin me ujë. Shkom nuk kanatët. Kush është? Hape, jam unë. U këthë e dini? Jo. Po syrë atje. Që më shëti mua? Policit. Policit. Dini. Më shkoni. Më shkoni! Ku shkon? Hiqë më thysh! Baba! Qështë? Duhet të largohi Maliqin së këtemi. Pse? Kam frikë se ai... Selimi! Hesht!
një qita qënë, unë po më mëndë. Që kërkoni, zëtëri? I zotë i shtëpisë Jonus Bruga? Si urnën. Êshtë pëshehur këtu pale e në tuaj një komunisti plagosur. Zëtë i oficier, ju kanë drejtuar gabim? Fash, pale e në tuaj. Prandaj e lejmëroni të dalë nga vëndi ku është pëshehur, kurse juve nuk do të keni asë një pasoj. Ju thash, zëtë i oficier, në shtëpinë time nuk fshihet asë një huaj. Informatat janë të sigurta. I plagosur i quhet Malliq. Të kontrollojmë, senjor tenente. Asgjët mos preket pa urdhër. Senjor tenente! Nga dritarja e dhomës tjetër pash një djarë të lidhur me fashën. Ashtu? Pas meje! Malliq! Kërë pëshini! Asë një hëtë me tejnë! Hape rrugën se do të qëlloj! Qëllo! Mos drillin duas! Hajde të pisti! Janus! Kapetan, komunistat nuk dorëzohen të gjallë, por po të qëndronja i fshehur akoma, do të merrnja në qafë të gjithve. Ja ku më keni? Vërin një prangat. Se haroj do të kur kokën e plakut, që edhe prerë busqeshte si e gjallë. Avandi, avandi! Mbau, kapetan! Poshok. Ajo që ndodhi, letë bëhet mësim për të gjithë. Ne duhet ishim të reaguar më të kujdesshëm në ruajtjen e konspiracionit tonë. Për këtë, përgjegjësia bie kryesisht mbi mua. Për sa u përket spionëve që ndihmuan në zbulimin e njësisë tonë, ata do të marrin dëshkimin që meritojnë. Ky është vendimi i partisë. Asë që lëvizje, duha të lartë. Unë nuk kam barësje, unë jam ndershëm, unë... Ti e një spi unë i fliqur, poplit ka dënuar me kodë, unë pokruaj vullnetin e ti. Shpi? Jo. Pse? Ka ardhur Dini. Ashtu? Din! Po ti, që ke kështu? Digja shqitari. Asgjë me rëndësi. Jam ca pa qef. Shtriu, fam, shtriu.
qëndrur sonde? Jo, nxitoj. Shokët më presin jashtë. Erdha vetëm të çmallem një qast. Po ti, pse je vetëm? Babaj ka shkuar të peshkoj. Kurse nëna tani duhet kthehet nga farmacia. Po ai, Selimi, është dukur që këndej? Pas asaj që ngjau, ai nuk guxon më të shkel pragun e shtëpisë. I poshtri. Kemi kohë që po e kërkojmë. Ose po e gjejmë dot strofën. Fashistat e fliqur! Me kanë rrathu bregdetin me të lëra silen të jafërosh. Në që metët me detarit plak. Grua! Ku të reshin je? Sa pas kanë ndryshuar. Po. Jeta me anë mikë në vatër po ju në plak para kohë. Baba, që kemi ndo një të rektej? Nëna, që thot? Ashtë mërzit pak. Pse? Petritin, trimin e babajt, po e degdisin një tali. Mos u shqetësoni, baba. Ne po bim që mos, që jo vetëm a i. Pas një nga shokët mos të internohet. Disha fashiste, e plagosur për vdekje nga grushtat e fuqishëm që po merë... Gabi, trima, të partijës komuniste shqiptare, e gërsuar dhe më tepër nga dështimet e një pas njëshme... Për të akmarur, kërkojnë të internojnë Itali disa nga shokët anë më të mirë. Le të tregojnë fashistëve... Unitetin, forcën tonë. Dekje fashizmit, liri popullit. Ata mendojnë se do të përsëritin suksesin e demonstratës së grave të Tiranës. Por këtë radhë kanë bërë llogarit gabim. Ne do t'i nisim të burgosurit që sonte natën. Shpejtoni djema, gjashazu am lajmëri se fashistat po i nisin shokët në internim që son të natën. Si? Ata po i dërgojnë fshehurazi të gjiri i thatë ku i pret një anije vogël. Kur do i nisin? Tani shpejt, do kalojnë më ura vjetër me një kamion të muluar. Ta marë djalli, ta marë, po ne ikin. Duhet të dalim për para me gjdo kusht. Po si kur sulmojnë burgun. Një minut, qok, një minut. Për t'i penguar, ne mund t'i pengojmë. Por shokët duhen shpëtuar pas një tëmtim. Baba, ti e the se do t'kalojnë nga ura. Po. A kemi dinamit për t'a hedhur në erat ur? Për ato dhe për tjerat. Sido qoftë, duhet njoftuar qeta që të zëri prit pran urës. Qerqë, Maliq, nisuni. Prisni, shok, prisni. Po sikur të mos arrijmë në kohë. Dhe fashistët të kalojnë para nesh. Ka rrugë më të shkurtër birë. Si? Ne përdet. Ju shpije unë. Prit, baba. Ti... Ka pritur mjaft, babaj. Eni, djema. S'kemi kohë për të humur. Me gjitha të, ti dhe Gjergji lajmëroni qetën.
Nuk e kuptoj. Përse duhet të shoqërojmë në Burgosurit deri në Nije? A nuk mjafton kamioni me policë që u shkon si përforcim? Më duket se që kur kanë vrarë Brunën, ty të ka hyrë lepuri në bark. Nuk është aty puna. Por... Qfar por? Ti e ke të kjartë që askush nuk i njeh ato shtigje më mirë se sa ne. Pastaj, kuj do t'i shkoj në përmënd se ne jemi caktuar si pararoj? Signor tenente, gjithë që kanë regu. Na diktuan. Të hedhim rjetën. Asgjë mos sillni. Shtrijuni barkas. Duhet të vozisim sa na pranë bregut. Gjeti atë që meriton të prej kohë.